Paralajmërime për mundësinë e shpërtimit të një konflikti të ri në Ballkan janë bërë javëve të fundit nga zyrtarë të ndryshëm rajonal dhe ndërkombëtar. Maqedonia veçanërisht nxit shqetësime për konfrontime të mundshme ndëretnike që mund të prekin edhe vendet fqinje. Përshëndetje nga Praga të nderuar shikues. Në këtë edicion të ekspozes flasim për Maqedoninë, ku vendimi i presidentit Gjorgji Ivanov për të bllokuar qeverinë e socialdemokratëve ka paralizuar vendin dhe ka rritur edhe njëherë tensionet etnike. Ivanov ka refuzuar të mandatoj për kryeministër liderin e lidhje socialdemokrate Zoran Zaev, duke thënë se koalicioni i tij me shqiptarët rrezikon sovranitetin e Maqedonisë. Zaev është dakorduar me shqiptarët për ligjin për përdorim më të gjerë të gjuhës shqipe, dhe vendimi Ivanovit për t'i bllokuar ata është kritikuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara. Ka shkaktuar protesta në mbështetje të tij, ka rritur retorikën nxitëse dhe ka lënë të paqartë të ardhmen institucionale. Paraqëndrueshmëria është evidente dhe përplasjet eventuale etnike nuk do të kufizoheshin vetëm në Maqedoni. Shumë vëzhgues thonë se Kosova dhe Shqipëria do të mund të përfshiheshin në përpjekje për të ndihmuar shqiptarët e Maqedonisë, ndërsa Serbia dhe Bullgaria do të renditëshin në anën e Maqedonasve. Kosova dhe Shqipëria reaguan ndaj veprimeve të presidentit Ivanov, të cilin presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e akuzoi për varrosjen e demokracisë. Pa të drejta të barabarta të shqiptarëve në Maqedoni, humb kuptimi i funksionimit të shtetit të Maqedonisë. Në fund, shqiptarët duhet të marrin fatin e të drejtave të tyre në duart e veta, ka shkruar Thaçi në Facebook. Në anën tjetër, shtypi në Serbi nuk zgjodhi fjalët dhe për krizën në Maqedoni akuzoi direkt shqiptarët në këtë vend dhe në rajon. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini, e cila javën e kaluar ka vizituar gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, ka pasur porosi të veçantë për Maqedoninë. Mos luani me zjarr, mos e shëndroni këtë në konfrontim ndërtnik që do të shkatërronte vendin dhe ndoshta do të përhapej më gjerë. Por është gjuha shqipe vërtet problem në Maqedoni, kur rreth 1/3 e popullsisë janë shqiptar. Marveshja Ohrit, e cila i ka dhënë fund konfliktit të armatosur në vitin 2001, nuk e definon qartë përdorimin e saj dhe vazhdimisht ka lënë hapësirë për interpretime të ndryshme. Por në rastin e fundit, analistët e shohin zhurmën rreth gjuhës më shumë si veprim maskues dhe jo si problem. Kolegja në Shkup Zërjeta Hajro Jahjaga ka biseduar me njohësen e çështjeve juridike Besa Arifi dhe me analistin politik Nikola Dujovski për motive të vërteta pas kësaj krize. Problemi është tek mbulimi i kriminalitetit, për të cilin ekzistojnë dëshmi të shumta dhe për të cilin kemi një institucion të veçantë juridik i cili është krijuar, dhe kjo është Prokuroria Publike Speciale. Dhe te kjo situatë krijuar, pushteti të ndryshoj është një gjë normale, përgjithësi penale për veprat e bëra është normale që të mbahet, dhe në qoftë se këto gjëra nuk ekzistojnë, atëherë nuk ekziston shteti i së drejtës. Kështu që tani është koha që t'i kthehemi fokusit tek shteti i së drejtës. Ne Google dëmtar në nitu edhe në druk naqin? Këtë nuk e shën në asë një mënyrë tjetër përveç si nevoj për të mbrojtër kriminellet në pushtet. Ky është qëllimi vetëm i politik bërjes edhe të presidentit Ivanovi, cili nuk do të heqdor, ma dje do të triloj një arsye tjetër për të mos e dhënë mandatin nëse pytet. Andaj ka ardhur koha të mendohet se si të dilet nga kjo situatë. Maqedonia nuk mund të mbetet përgjithmonë peng i një grupi njerëzish. Presidenti i Maqedonisë Ivanov është alat i ngushtë i ish kryeministrit Nikola Gruevski, udhëheqësi i partisë VMRO-DPMNE, e cila ka mbajtur pushtetin në Maqedoni në 11 vjetët e fundit dhe vazhdimisht ka luajtur në letrën e nacionalizmit. Shumë zyrtarë të VMRO-s janë akuzuar për krim, korrupsion dhe mashtrim zgjedhor. Në pamundësi për të marrë drejtimin e qeverisë, Gruevski nxori akuzën se platforma e partive politike shqiptare është hartuar në Tiranë, ndërsa Zaevin e quajti tradhtar të interesave kombëtar. Mbështetur në këtë, ai nxori përkrasit në rrugë për të kundërshtuar përdorimin më të gjerë të gjuhës shqipe që është në thelb të platformës së partive politike shqiptare.
Dyqyrsi në gjithë shtetin nuk ka. Ato që u takonte gëzojnë tashmë dhe nuk kanë se çfarë të kërkojnë më shumë. Shqiptarët nuk kanë përse të nështrojnë platformë neve, e kanë shtetin e tyre Shqiprinë. Le të shkojnë atje dhe le të shtrojnë platformën. Dhe me gjithë thirrjet e Shteteve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian për rishqyrtim të vendimit, Ivanov mbetet këmbgules për të mos e ndryshuar atë, por pa dhënë asnjë zgjidhje të situatës. Ai madje u ka shkruar SBA-s, BE-s, NATO-s dhe Turqisë me kërkesën që të dënojnë platformën shqiptare. Me këtë platformë rrezikohet sovraniteti dhe pavarësia e Maqedonisë, duke vënë atë në opozitë të varësisë nga një shtet tjetër, ka shkruar mes tjerash Ivanov. Ivanov nuk është hera parë që del në mbrojtje të VMRO-s. Në prill të vitit të kaluar, ai ka marrë vendim për të amnistuar 10 zyrtar të lartë të akuzuar për shkelje, përfshirë edhe vetë Gruevskin. Vendimi ka shkaktuar pakënaqësi të shumta dhe me javë të tëra është kundërshtuar me protesta në për shumë qytete të Maqedonisë. I përballur edhe me presionin ndërkombëtar, Ivanov më pas se ka tërhequr pjesërisht vendimin. Në gjithë këtë vorbul në gjarjesh, Moska nuk ka qëndruar anash. Qoftë Kremlini, qoftë ambasada ruse në Shkup, kanë lëshuar vazhdimisht deklarata duke akuzuar perëndimin për përzierje në punët e brendshme të Maqedonisë dhe përpjekje për të hequr VMRO-n nga pushteti. Shikues të nderuar, analiza të tjera rreth situatës në Maqedoni mund të gjeni në faqen tonë të internetit evropaelir.org, na përsillni edhe në rrjetet sociale Facebook dhe Twitter. Kështu kemi ardhur në fund të këtij edicioni të ekspozes, unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju kujtoj për takimin ton të radhës të premte në ardhshme. Mirëmbeqim.